Franca dhe njëherë tregoi qëndrimin e saj sa i përket Kosovës dhe Serbisë. Presidenti francez Emmanuel Macron në vizitën e tij të fundit në Beograd i ofroi mbështetje shtetit serb, madje kanë shkuar një marrëveshje për shitjen e avioneve luftarak. Dua t'ju them se Franca është mike e Serbisë, dhe unë personalisht jam mik i Serbisë. Kemi bisedime në nivel strategjik në të gjitha sektorët, ekonomi dhe kulturor. Mendoj si kemi përmirësuar rrënjësisht marrëdhëniet mes Francës dhe Serbisë. Faleminderit shumë për këtë vizitë. Faleminderit për miqësinë tuaj. Djeni se Franca është një mik besnik i Serbisë, deklaroi Macron në fjalimin e tij. Pas këtyre deklarateve ka pasur reagime të shumta në Kosovë, duke thënë se qeveria e Kosovës duhet marrë seriozisht partneritetin e Francës me Serbinë, pasi në kohën kur përmendet çështja e Ursirit, nuk po jepin sinjale të mira. Një reagim e pati edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, ai tha se do bashkëpunim të ngushtë me Francën, që e konsideron si vend mik dhe aliat të rëndësishëm. Ne bëjmë sundim ligji rend publik, njëkohësisht me paqe dhe siguri për të gjithë qytetarët pa dallim. Në këtë aspekt duam dhe bashkëpunimin e ngushtë dhe mbështetjen ndërkombëtare përfshirë këtu dhe Francën, që e konsiderojmë vend mik, aliat dhe partner shumë të rëndësishëm, edhe në Bashkimin Evropian edhe në NATO, tha Kurti. Mirpo a duhet të reagoj Kosova në këtë rast kur shteti francez armato Serbin, shtetin gjenocidal që her pasi rekrutonon Kosovën, organizon sulme dhe sulmon qytetarët e Kosovës. Lidhur me këtë çështje ka folur dhe eksperti austriak Gunther Fellinger, ai këtë partneritet mes këtyre dy shteteve ka quajtur si boshti fatkeqësisë së Serbisë franceze.